Dhe për të komentuar këtë vizit të deputetit grek nga radhët e demokracisë së re, në studium është bashkuar zoti mentor Nazar Kanalist. Faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Si duhet lexuar vizita e sotme, por edhe deklaratat e tij të forta dhe kritike për Shqipërinë? Po mund mendoj se ardhja e tij është përpjekje për të formuluar një dosje të qeverisë greke, e cila do të përdoret veçanërisht kundrejt organizatave ndërkombëtare, posaçërisht Bashkimi Evropian, për të krijuar një lloj akuze ndaj Shqipërisë që shkel të drejtat civile, të drejtat e minoritetit, etj. Etj. Pra, është zgjedhur një figurë me reputacion profesional, por njëkohësisht edhe me formim ose me karrierë politike, për të fuqizuar një material, një dosje të tillë, e cila do të funksionojë apo do të qarkullojë nëpër institucionet ndërkombëtare ku Shqipëria aspiron që të bëjë pjesë. Mendoj që kjo është arsyeja themelore e vizitës së këtij njeriu në këtë periudhë, në këtë moment caktuar ku përgjithsisht jeta politike është zvogëluar, është minimizuar. Me siguri kjo ardhje, përgatitja e kësaj dosje që prej vizitës së zotërisë në fjalë, i cili ka dëshiruar që t'i prek gjërat vetë, pra nëpërmjet bisedës me Belejën, për ditur se çfarë akuza, çfarë fakte shndrojnë në themel të akuzës tij, apo mënyrën se si ai vetë mbrohet. Me siguri ardhja pra në këtë kohë, koha e zgjedhur, ndërlidhet me ndonjë po themi takim ndërkombëtar që mund të bëhet në shtator apo në tetor. Mendoj që kjo është arsye pse ka ngutë në këtë çështje, natyrisht është koincidenca e përfundimit të 3 muajshit, në cilë brenda kohë brenda cita i duhet betoj, dhe, si shtash, ky angazhimi ti ka një përbërse juridike, e cila duhet marrë seriozisht nga qeveria shqiptare, dhe ka naturisht dhe një përbërse politike. Fakti që ai është aktiv mediat e Shqipërisë, jep intervista, apo jo, synon që gjithashtu të ushqej atë kriticizmin, apo ndaj qeverisë shqiptare, po sa qërisht të opozitës pjesës Berishës, që ka e ka kandiduar zotin Beleri ndaj qeverisë shqiptare. Kjo është, po themi, një lexim deri diku i detajuar i asaj arsye se pse një deputet i tillë me informim të tillë juridik të nivelit të lartë, por njëkohësisht pra edhe me karrierë politike aktive, apo jo ka ardhur në këtë moment të caktuar dhe lëshon këto mesazhe të caktuara. Nga kjo vizite sotme, kuptohet që ka një rikthim të çështjes së Fredi Belerit në vëmendjen e Greqisë, megjithëse aty këtu ka pasur deklarata edhe pak ditë më parë nga ministri i ri jashtëm Gera Petritis, Karshi, le të themi çështjes Belerit dhe marrëdhënieve Greqi-Shqipëri. A do të shërbejë çështja Beleri si thembra e Akilit apo nuk shkon le të themi një lloj çështje e tillë në nivele kaq të larta? Si duhet para ardhja diplomatike? Po, unë mendoj që gjithmonë duke interpretuar qëllimet greke, apo sjelljen greke. Unë mendoj që Greqia, edhe kur marrëdhëniet janë më të mira të mundshme me të dy vendeve, e mban gjithmonë një kartë presionin ndaj Shqipërisë, qoftë në rrugën europiane të saj, ku Greqia ka një zë të rëndësishëm, qoftë edhe në marrëdhëniet dyparqe për ta kushtëzuar atë. Dhe së pari, së dyti, mendoj që nga mënyra se si është angazhuar Greqia në lidhje me këtë çështje, angazhimi i parë koincidoi me fushatën zgjedhore edhe në Greqi, natyrisht me mënyra e vetëpërmbajtur në raport me të shkuarën, me cilën shfaqur zëri zyrtar grek nëpërmjet kryeministit, nëpërmjet ish-ministrit jashtëm Dendias apo nëpërmjet ministrit aktual, prapse prap tregon që Greqia është duke shndruar këtë çështje në çështje digniteti në raport me Shqipërinë. Pra, synon që të imponohet Shqipërisë duke paraqitur duke e afishuar të çështje digniteti marrëdhënie dyfaqe. Pra, ti nuk mundet që të mos më respektosh mua duke bërë këtë gjë që ne po të kërkojmë. Natyrisht, në themel të pretendimeve greke ka padrejtësi, sepse në pikpamje juridike po është e vërtetë që ka patur 31 raste, 31 krime zgjedhore, pasinjëherë nuk është kapur në flagrancë. Ashtu si që po, në raste tjera kur për shkeljet cilat vlenin gjithë të parime që përmëndën nga deputeti grek, prezumimi pafajsi shtetit ligjore, tjera, kryeministri ka shkarkuar kryetar bashkije cilë ishë në ushtrim plot të tyres vetë, pa pritur që të kalonin tre shkallët e gjykimit. Pra,
nuk shoh ndonjë diskriminim të posaçëm në ndaj Bele. Por ajo që unë shoh, nuk e din se kam kohë që ta elaboroj këtë tezë, është që ne aktualisht kemi marrëdhënie të mira me Greqinë, që do të thotë që dy vendet apo jo kanë konsensus për disa prej çështjeve publike të diplomacisë botërore apo çështje dy paqe. Mi po kjo nuk do thot që shteti nuk funksionon, kjo nuk do thot që Shqipëria nuk do duhet të kishte mbajtur të hapura, ndonë se jo publikisht, çështje të mëdha në cilat është Greqia bozhlie ndaj nesh. Pra ka çështje qoftës shkuarës, qoftë çështje të sësotmes, në cilat Greqia është borxh ndaj nesh. Unë e kuptoj që për shkak të këtyre marrëdhënieve të mira, këto çështje nuk bëhen publike. Kjo është një nga ato teknikat e diplomacisë mirë, cilat nëse do që turosh marrëdhënie të mira, kur ke problem ose shpërfaq në publik ato. Por unë nuk shoh, nuk ndjej që as jo në publik çështje të tilla të mëdha që ne kemi raport me Greqinë të jenë formuluar. Mendoj pra që diplomacia shqiptare nuk është aktive në raport me këto çështje. Ta zëm çështja e pronave të shqiptarëve në Greqi, çështja e pronave të komunitetit bektashian atje, çështja pra e pronave të komunitetit fetare atje, të cilat janë një vlerë të konsiderueshme. Këto janë të drejta themelore gjithashtu. Në qoftë se ti, dhe me këtë mbyll, në qoftë se ti nuk i kërkon fqinjit borxhin që të ka, borxhin e madh që të ka, atëherë është krejt e kuptueshme që një fqinj problematik si Greqia, një fqinj më i madh si Greqia të kërkojë cikërrima si ç'është kjo çështje bele. Kjo është çështja, pra kjo është tema më rëndësishme që duhet rihapja me rastin e vizitës së zotërisë në fjalë. Në ndërkohë, më duhet që të evidentoj diçka tjetër, që Greqia në mënyrë artificiale tenton ta mbajë të hapur çështjen e Himarës, duke e personalizuar me emrin e Beler. Mirë, po duke e bërë këtë, dalin dy elemente të tjerë që janë të rëndësishme. Së pari që Beleri nuk është një individ që përfaqëson Himarën. Do Beleri, Himara është një qytet, një krahinë e lavdishme e shqiptare, e kombit shqiptar, që natyrisht është pjesërisht dygjushe, por që ka intelektual, ka figura shqyra cilë mund të përfajsonin, apo mund të qeverisin i marë shumë më mirë se sa Beleri, apo shumë më mirë dhe se Gori, cili natyrisht është një figurë problematike për PS-n, është e çuditshme se si e riafirmoja të për të kandiduar. Pra, është e çuditshme pra se si Greqia angazhohet mbështesin figurë kaq problematike me një background kaq problematik edhe me ligjin, madje edhe me ligjin grek, siç duket nga shpërfaqja e tij e tremur. Së dyti, që është çështja e mirëqenies apo ekonomisë këtyre krahinës i Mars apo krahinës Dropullit ku jeton minoriteti grek. Po shifej një kronik të duket ta ABC-s ishte që Greqia ka hequr dorë edhe nga ndihma për atë që është minoriteti klasik grek, që është zona e Dropullit, që vuan te për autobus, përdorte gomarin sot në shekullin e 21-të për të lëvizur se nuk kishte autobus, apo s'kishte qendra shëndetësore, se s'kishte infermier në një komunë klasike siç është ajo e Dropullit. Pra në kohën kur Greqia është tërhequr nga mbështetja e minoritetit vet në zonën tipikisht minoritare që është Dropulli, artificialisht bëhet protektore apo paternaliste për një krahinë cilën nuk ka të drejta historike, dhe ku me gjithatë, siç është dukur nga zhvillimet që ndodhin në Himar, Beleri nuk ka ndonjë popularitet të madh me gjithatë. Qytetarët e Himarës, biznesmenët e saj, apo njerëzit që merren me biznes, veçanërisht biznes turistik, e kanë mendjen te zhvillimi i ekonomisë tyre familjare, nuk e kanë mendjen te fati i Beleri. Pra, ky është konteksti në cilën zhvillohet ky angazhim grek i cili si shtash, me ardhin e këti deputeti, nënkupton që çështja e Belerit mund të ndërkombëtarizohet në përmjet një dosje që do të qarkulloj o në institucionet europiane apo dhe institucionet tjera. A krijon rrezik real për vetë Shqiprin? Si që thash, dhe më thënë, në lidhje me marrëdhëniet e Shqipëris me bashkimin Europian, mund të ketë sa afrimi në shtator apo në tetor, mund të ketë angazhime në cilat pritet eventualisht një votë greke. Unë nuk e kam parë nëse do të ketë veto apo jo, pra të ndëlidhë me çështjen Beleri, për eventualisht të azëm për lëvrimin ndonjë fondi, ku duhet unanimitet i po themi, votat antarve të BE-s. Nuk kam parë një qëndrim tillë radikal grek, pra që do vendoset veto, pra për të kuptuar ka rrezik apo jo. Unë nuk besoj që do të arrijet në veto,
Kjo është çështje e parë, çështje e dytë, Shqipëria e sotme nuk është Shqipëria e 10-20 vjetëve më përpara. Është ndërkombëtarisht shumë e fuqishme. Ka një rrjet miq apo jo, të cilët e fuqizojnë këtë pozicion ndërkombëtar të saj. Dhe mendoj që gjithsesi Shqipëria, kjo qeveri, ka arritur që të normalizojë marrëdhëniet edhe me të djathtën greken, të rikonfirmuar me zgjedhjet e fundit të udhëhequr nga Mitsotakis, dhe shpresoj që do gjendet hapësirë për ta kapërcyer këtë moment, për të mos ta shndruar një çështje të tillë të kaq të paraqitshme, por që është edhe e njollosur. Domethënë, kjo është një çështje që ka shumë drejtësi, domethënë çështja e figurës Beletit është një figurë me shumë drejtësi. Ne kemi diskutuar herë pas herë. Kështu që unë besoj që ky është një moment që do të kalohet. Dhe në fund fundit, kur shkojmë tek çështja e reformës në drejtësi, ndaj Beletit nuk është folur vetëm politikisht, është folur edhe juridikisht. Kam folur institucione për pavarësinë të cilëve ka vull ndërkombëtare. SPAKU, Gjykata e Apelit, Gjykata e Lartë janë institucione të rithemeluara, të themeluara rishtasi, apo të rithemeluara, të cilat nuk mund të akuzohen se po veprojnë politikisht në rastin e tij. Ai është një figurë e kapur në flagrancë me një krim elektoral ose jo elektoral, është kapur edhe nga Greqia. Por që drejtësia do të duhet të veprojë dhe të hetojë të marrë. Unë besoj që këto janë argumenta për të cilat Shqipëria duhet të jetë përgatitur, që edhe në seli ndërkombëtare të ketë argumentat e veta për të ja kundër vënë argumenta që mund do të përgatis deputeti Sirigos. Mbas edhe vetë Greqia është e qartë në aspektin që nuk mund të ndërhyjë në autonominë e institucioneve legjislatuese të drejtësisë shqiptare dhe mbas se sikurse e kemi parë dhe analizuar para zgjedhjeve në Greqi mund të përdoret aty këtu edhe për konsum politik, sikurse u pretendua para zgjedhjeve? Atëhere po, dhe u përdor për konsum politik, u përdor nga ministri i jashtëm Dendias shumë intensivisht, sepse Dendias ishte deputet ose kandidonte për deputet në zonën e Korfuzit, e cila është afërt me Himarën dhe pra ku ka domethënë ku kishte ndjeshmëri po supozoj më të lartë për këtë çështje. Tani mendoj që Greqia e mban të hapur e para për dinjitet në marrëdhëniet dypalëshe, sepse domethënë është një rast në cilin Shqipëria i reziston asaj me dinjitetin e vet, por ndërkohë Greqia si një shtet me fuqi, si një fuqi ndërkombëtare e vogël e mesme apo jo, apo e madhe për Ballkanin, ndihet të fyer, pra që Shqipëria nuk i lëshon pe në një kontekst si ky, pra vazhdon për dinjitet, por në ndërkohë argumenti i tretë, Greqia synon që në zhvillimet e ardhshme dypalëshe apo ndërkombëtare të ketë gjithmonë një kartë me cilën t'i bëj presion Shqipërisë. Ky ka qenë fati ynë i keq, paaftësia jonë diplomatike, jo thjesht e kësaj qeverie, por paaftësi historike, në cilën në momentin kur ne nuk kemi mbajtur aktive o publikisht ose jo publikisht pretendimet për çështje të drejta themelore të shqiptarëve, pretendime pra të mbështetur juridikisht, atë është Greqia që është në ofensiv dhe ne shkojmë në defensiv. Ndërkohë duhet ishte qasja tjetër. Ne duhet ishim në ofensiv. Dhe Greqia të ishte në defensiv dhe të mos shndronte një çështje kaq të vogël si kjo, në çështje që cënon marrëdhëniet dypalëshe apo marrëdhëniet ndërkombëtare të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ditët e hënë është paralajmëruar një protest në Himar për lirimin e menjëhershëm të Fredi Belerit dhe betimin e tij si kryebashkiak. Çfarë mund sjellin këtë lloj protestash? Nuk shoh, domethënë që të ketë në një angazhim të rëndësishëm, ndonëse lexova një intervistë e cila koincidonte me përfundimin e këtij tremujorshi të kohës legale në cilën ai do duhet betohej si kryetar bashkie dhe ardhjes së Sirigos, pa një intervistë në një media shqiptare dhe pash argumenta që përdor Beleri. Imagjino argumentat cilët janë ngushësisht argumentat dikujt kapur në faj, i cili kapet natyrisht tek element të tipit procedural, shikon se parat që u gjendën tek dëshmimtari ishin parat që s'kishin as gjurmë të mia, as gjurmë të e bashkëpunëtorit tim. Unë nuk besoj që kjo është argumenti i parë që ai përmendi. Argumenti i dytë që ai përmendi ishte që shkoi Rama u mërzit sepse në atë aktivitetin që kishte ai kishte një numër të vogël himariotësh autokton, ndërkohë që unë kisha mbi 1000.
Po, ai kishte mbi një mit, sjell Madobuza në cilat investohet Greqia dhe për cilën foli dhe Rama. Kur tha që ju i bëni presion himariotëve cilët janë në Greqi nëpërmjet kartave, do më thënë mundësisë heqe dokumentat identitetit apo të shtetësisë. Greqia mund të apërdori, po e shod vështirë që të apërdori një angazhim t'il masiv pra për cilë njërës aty. Natyrisht, kjo është një periudhë verë në cilën mund ketë himariot që e kalojnë verën në menaxhim të atyre hoteleve po bujtinave që kanë në këtë periudhë, po nuk besoj, unë isha në himar para 2-3 ditësh dhe nuk pash në një sensibilitet lartë, si në kohërat e shkuara, ku Greqia ishte, si shtash, ka qenë shumë herë më aktive dhe me më shumë ndikim që të imaginojnë ndonjë protest problematike. Duhet kuptoni që mekanizmat e presionit të Greqisë apo të ndikimit saj në Shqipëri janë kufizuar shumë. Janë kufizuar për shkak të heqjes levës së pensioneve, për ata që pretendonin se ishin të minoritetit grek apo ishin vërtet të minoritetit grek. Bashkimi Evropian ja ka mbyllur një rubinet të tillë ndikimi dhe po ashtu edhe kartës së shtetësive apo të vizave që nuk ekzistojnë më. Shqipëria si shtash është fuqizuar ndërkombëtarisht. Shqiptari sotëm nuk është një shqiptar që, po themi, edhe në Greqin vetë nuk shihet më si të shihej në fillim të viteve 90. Shqiptari sotëm, shqiptar që shkon për turizm, që investon, që blen patun shmëri, që menagjon kompani për shkak të fuqizimi ti nga emigrant, ndryshimit status ti nga emigrant në ndërmarës, apo pronar biznesës të mëdha. Kjo që dhe po ashtu, Shqipëria sotëm është antarë e Këshillit të Sigurimit. Shqipëria sotëm është një vend që ka një aleat të rëndësishëm ndërkombëtar, edhe për i rëndësishëm dhe i fuqishëm edhe për Greqinë, siç është Turqia, dhe mu në një kontekst të tillë, kur Greqia vetë është duke normalizuar marrëdhëniet me Turqinë, unë nuk shoh se si një protestë të tillë të krijojë ndonjë lloj pasoje në Himar. Si shtash, dashmë pak në drejtësi për lirimin e dit me një herë shumë betimin si kërë bashkjak, që do duhet ko për të elaboruar nëse realisht do ndodhi betimi e ti, apo jo, dhe se kur? Po, naturisht mund të ketë zhvillimin në fund të 6 muaj, por unë nga pikpam juridike shoh që 3 shkallët e gjykimit në Shqipëri kanë folur, dhe më thëmë për drejtësin e provat në kurrizë të Belerit dhe të arrestimit të ti. Gjithashtu, dhe më thënë, nuk e shot të pamundur që qofse ai dënohet, që është e ka shkuar, më duket në gjykim, e shot të pamundur që Greqia të ketë në i kanal që ta nxjerrë atë nga burga dhe të shkelë gjithë ligjet e Shqipërisë për t'i mundësuar atë i vim. Greqia, dikush që i përket realisht minoriteti grek, apo që nuk i përket realisht po shqitet si tillë, në Himar mund të gjejë një person tjetër që ta përfaqësojë atë, shumë më të mirë se sa Beleri dhe shumë më të mirë se sa Goro, që si shtash, kokëfortësia në rekonfirmimin e ti solli në një rezultat të fitues të Beleri. Pra, unë imaginoj, unë dëshiroj që në rastin e Himarit, këtë rivotim, dhe ky mund të ishte baza një kompromisit, në qofë se ndonë se Shqipëria s'duhet të diskutoj kur çështjen e Himarës me Shqipëria, s'duhet të diskutoj kur me Greqinë, po një kompromis i qetë, jashtë vëmendjes publikut, mund ishte përsëritja e zgjedhjeve atje dhe afirmimi një figure tjetër shumë më përfaqësuese nga ana e PBDN-së. Omonia si është një parti në zhdukje e sipër. Jo pse është zhdukur minoriteti, por sepse nuk ekzistojnë kauzat që minoriteti të ketë një parti politike, sepse minoriteti nuk diskriminohet masivisht dhe aq më tepër Beleri që nuk është përfaqësues i minoritetit, nuk mund të shitet si në i viktim e diskriminimit kombëtar që i përisa e partitës greke. Falenderoj, Nasar. Edhe unë falenderoj.